Anullohen prenotimet në bare dhe restorante pas vendosjes së kufizimeve të reja për lëvizjen e lirë. Zak Topuzi, përfaqësues i shoqatës së turizmit për sektorin e hotelerisë dhe restoranteve, deklaron se kjo masë ishte e papritur dhe ka prekur më tepër Voskopojën, Tiranën dhe Vlorën, të cilat mbeten më të preferuara për të festuar në një kohë që edhe kufit janë mbyllur. Ndërkohë që del ditën e shtunë dhe thot ka përmirësime, ditën e hënë del dhe merr vendime për kufizime. Pra, duhet jetë më e qartë dhe vendimet duhet merren më parë, pasi janë me qindra njerëz që kanë prenotuar në për hotele, në për restorante dhe ata ndodhen para një situate të vështirë që nuk din se çfarë të bëjnë, pra të anullojnë apo të vazhdojnë të mbajnë. Pra është pa mundur të gjendet një zgjidhje ndërkohë që qeveria nuk pranon as të konsultohet, as të komunikojë. Sipas Topuzit, vendimi i fundit mbetet shumë i paqartë në zbatim, ndërsa ka munguar totalisht konsultimi me grupet e interesit. Të konsultohet, pasi ka dhe gabime juridike. Pra ti thua, mbyllen baret, restorantet, fast foodet dhe lokalet. Term lokal para 90-s ka ekzistuar, nuk ka. Pra ka një term juridik, ka një ligj turizmi cili specifikon. Dhe normalisht krijon konfuzion me organet që bëjnë kontrole të kësaj natyre. Praktikisht hotelet nuk preken nga ky ligj, sepse nuk përmendet emri hotel. Hoteli është një institucion i cili shërben për ushqim, pije dhe fjetje. Pra është kompleks, nuk është restorant, është hotel. Do të punoj apo nuk do të punoj. Ndërkohë që ministria as përgjigje nuk thënë. Në vendet e rajonit, sektori turizmit, kryesisht hotele, bare e restorante, janë mbështetur me pagesa për punonjësit, por edhe me financim, ndërkohë në Shqipëri ka munguar totalisht mbështetja. Kjo kërkon që qeveria të marrë masa të paktën në respekt të punonjësve që të punojnë në këtë industri. Mund të them shembujt nga rajonit, që Maqedonia, Malizi, kanë mbuluar pagat për punojësit të industrisë, duke shkuar që nga një punojësit thjesht, që nga kamarierit, deri tek muzikantët, duke thënë grandet deri në 10.000 euro. Kanë mbuluar interesat e kredive, të stokut kredive të industrisë turistike, si të janë, nuk janë pakta. Shqipëria renditet vendi i dytë pas Malit të Zi në Bashkimin Evropian për impaktin që ka turizmi në ekonominë e vendit. Në Shqipëri regjistrohen rreth 6.41 milion vizitor në vit, të cilët kontribuojnë me 22% të prodhimit të brendshëm bruto.